Këngëtari grek Konstantinos Argiros vjen për herë të parë në Tiranë për të ndarë me publikun shqiptar tingujt e muzikës së tij. Artisti më i suksesshëm i gjeneratës së tij do të ngjitet nesër mbrëma në një koncert në skenën e Pallatit të Kongreseve. Argiros ka mbërritur ditën e sotme në Tiranë, ku është pritur edhe nga kryetari i Bashkisë Erion Veliaj, i cili i dhuroi kullën e sahatit. Konstantino Argiros ka mbërritur në Tiranë për një super koncert që është nesër në Pallatin e Koncerteve, kështu që mezi presë të kënaqemi të gjithë, por unë që diplomacia më e mirë nuk është ajo e shteteve dhe qyteteve, diplomacia më e mirë është ajo mes njerëzve. Dhe arti dhe kultura është gjuha që e kuptojnë të gjithë. Kështu që ju presim të gjithëve nesër në Pallatin e Koncerteve, duke filluar që nga ora 7 e hyrjes, për një super super koncert që do të na bashkojë si fqinjë të mirë, si djemë dhe vajza të rinj që duan të ecin përpara dhe të ndërtojnë një histori në këtë vend të bekuar që është Ballkani, ku grek, shqiptar, të tjerë do duhet që ndajmë të njëjtin territor për të pasur progres për familjet tona edhe për gjeneratën tonë. Artisti i muzikës greke vlerësoi mikpritjen e veçantë dhe u shpreh entuziast për koncertin në Tiranë, ku siç tha ai do të përcjellë energjinë e Athina Mu, këngës që adhurohet jo vetëm në Greqi, por edhe nga publiku shqiptar. Jemi në Tiranë për të kaluar një natë fantastike në Pallatin e Kongreseve. Besoj se njerëzit këtu në Shqipëri janë fantastik. Ju dërgoj dashurinë time nga Athina ime në Tiranë, u shpreh këngëtari Argiros.